Nga kjo e premte, në funksion të kryerjes së tamponëve për të dyshuar me koronavirus, do të jetë edhe laboratori i mikrobiologjisë në Qesuta. Ministre e Shëndetësisë Gerta Manastirliu deklaroi se kjo do të thotë rritje e kapaciteteve të testimeve dhe krijimi i bazave më të mira të kryerjes së tamponëve. Edhe ky laborator do t'i shërbejë një qëllimi shumë të mirë, sepse në fund ditës do të rrisë kapacitetet tona si laboratore pra për të bërë më shumë testime dhe për t'ju përgjigjur në fakt strategjisë së testimit të realizuar me ekspertizën e komitetit të ekspertëve. Shefi i mikrobiologjisë në QSUT, Andi Koraqi, u shpreh se ky laborator është gati për të kryer tamponët e pacientëve në spitalet COVID. Ne jemi të gatshëm, tani shpresim mostrat dhe të fillojmë të testojmë pacientët e QSUT-s. Si dhe të shefqet ndroshin. Në laboratorin e mikrobiologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, do të vijojnë të kryen edhe testet serologjike për stafin mjekësor dhe shumë shpejt pritet që të shtrihet edhe në spitalet rajonale. Aktualisht, 5.5% të testuarve kanë dalë pozitiv, ndërsa numrin më të lartë e kanë në reanimacionet.